O Albini, unë jam çdo një e që don atdheun tem. Albin Kurti ka dhënë prova. Qysh ka dhënë prova? Albin Kurti është një ndër djem më të mirë që ka mbrojt territor prej Teutës dhe Agronit. Ka mbrojt territor. Unë e kom thonë, por rri edhe me njerëz që e din mirë gjendjen. Albin Kurti ja u heki strukturat paralele në Mitrovicë. E vërtet? Albin Kurti është shqiptar, të lumt na që e kena djalosh. Se o ka e mbron kauzën tonë në Kosovë, nëse se mbron e kauzën tonë, une, qysh më në me thonë, une pse jemi rrështum të Albin Kurti? Unë isha luftëtar i Kosharës, unë isha i rrështum edhe me Ibrahim Rugovën, po dhe me Hashim Thashin, isha i rrështum edhe me Ramush Haradinit, po këta e tratun kauzën, duke marrë me Edi Ramën, mas mrami, rezultati Edi Ramës është kur Vjosa Osmanin e tratoj. Me Grenelli, po Grenelli është një gay man. Qysh për ti, ai Grenelli menuhet me i prezentu pronat gjoja se Amerika po dhe me investu. Po s'është e vërtet, Grenelli është një PD i martum me se. E ku pritet për ti? Një e ka se burrën e ka se. Ha, u këtën, e motherfucker. Kjo është problemi. Kjo e ofendu me Nuk pritet. Albin Kurti ka mbrojt territor. Albin Kurti është. A ki naj mesazh për këtë protestë drejtu me Albin Kurti? Po Albin Kurti du të më shku me përkrah protestën. Se Albin Kurti është kauzë jona, se ka thonë do i bashkoj trojet edhe po të thëmë. Shekulli i shqiptarëve është. Impuls në una Shqipëri ka impuls. Këta djem më kanë ngriti pulsin. Mu më keni përkrah. Nëse është nevoja e mushi pushkën me dy, edhe horra du të mi ngej zhak si qena me të regu venin. Se ky ven, na kem gjak me dhonë për Amerikën, edhe për Izraelin, gjak jepi, familjen e jepi, krejt. Tokë nuk shesim se është toka jonë, shqiptare. Bravo, bravo, bravo. Nuk shitën tokat tona. Me mija vjetë jenë mënu me ne marrë tokat, nuk mujnë me ne marrë kokës tokat tona. Bravo, bac. Prandaj s'kena tokë me shitna. Na kena me dhonë jetën për Amerikën. Aleat më të mirë të botë i ka shqiptarët. Na e dhomë jetën për juve Amerikanë edhe për Izraelit. Se na kanë një mundit shtira. Po ju tokën me shit tokën tonë. Bravo, be Mus, bravo. Ajo rujt ekstra për vllazët tonë, për fëmijët tonë. Kështu që mburrem me Shpendin. Je djali kompletum, e ke për kënë time. Me familje, beson Zotin. Shumë nina kënarë dhe për emisionin tonë, që përmes emisionit tonë, i kom prezentu vlerat e mia, luftëtarit vërtet. Ta ma puna, mu se meritanti. Luftëtari vërtet, këto ka me bësh, se nona jonë ka nevoj për impuls. Do të kite! Shka, shka me ndani? Në radhë parë unë mendoj, radhë parë jam shumë i prekur që për fjalët që tha Baca, edhe të falenderoj shumë, nuk e meritoj, unë nuk e meritoj të më puthur dorën, po është vlerësim shumë i madh. Puthi dorën si e ardhmëria jeme. E dyta Bac, faleminderit që na jep zemër që të vazhdojmë se luftat janë hibride, janë të ndryshme, ca me pushk, ca me tru e të gjitha me radhë, ne jemi te loja shahut akoma. E në radhë tre duhet ta mbyll me një batut që Taulant Balla do na bëj prap marketing, mua aty dhe Bacës tani, po, duke na quajtur fashista. A kupton, duke na quajtur fashista se kemi thënë për luftë. Por realisht Bac ka ardhur luftë sepse këta janë zbatuesit kryesor të tezave të Vaso Çubriloviqit. T'i zhdukim shqiptarët, është në Akademinë e Shkencave të Serbisë dhe është motamo ça po ndodh me Shqipërinë me Kosovën, është tezat e Çubriloviqit. T'i vrasim e t'i zhdukim anti-amerikanizmi, t'i zhdukim e t'i bojmë. Shqiptarët nuk mund të jenë kurrë kurrsesi anti-amerikan dhe anti-izraelit, anti-izraelit sepse neve jo vetëm që izraelitët është i vetmi vend ku SS-ët me në krye, më thënë, kur ka pas shtetin në krye Xhafer Devën, SS-ët ishin të rreshtuar dhe izraelitët hebrejt kalonin para trupave SS për t'u dislokuar e për të shkuar në Amerikë. Është i vetmi vend në botë që e ka bo këtë. E para. E dyta na ka ndihmu për Kosovën. Pra na e kanë kthyer nderin që u kemi bë, ua kemi na kanë ndihmu për Kosovën. Këto janë fakte historike që neve sido që ta kemi interpretimin për Izraelin apo për Bibi Netanyahu, nuk e heqim dot. Por ta dini shumë mirë atë pushtuesin e brendshëm që thosha unë nuk kemi pushtues të jashtëm, janë tezat e Nikola Pashiq. Do paguajmë shqiptar për të vrarë shqiptar se s'do t'i vrasim me dorën tonë. E ke në arkiv. E gjejnë në Shqipëri, ta sjell që ta transmetosh edhe në emisione tjera. Pra, neve që na shajnë, na quajnë agent Iranit, agent të Grekut, agent Serbit e të gjitha me radhë. Mossadit. Të Mossadit. Këto janë thjesht marketing, o bac, ti e ke dhënë vlerën tate. Kur të është dashur, kur ka thrit kombi, e ke marrë e ke marrë snajperin edhe e ke dalë në mal edhe i ke marrë jetën armikut duke rreziku jetën tënde. Jo Edi Rama të thoj ty, po në 500.000 si Edi Rama nuk të afrohen te maja e këpucës. Për burrni. Tashi.